Mundësia që njëzë deputet të kërkojnë thilin e seancës së re nuk është obligim për kryetarin e kuvendi që të caktoj seancë ka deklaruar krye parlamentari të Lajgjaferi në filim të seancës së një që e njëzë të kuvendit duke u përgjigjur kërkesës së deputetes së opozitës Dafina Stojanovska që të thiret vazhdimi seancës së një që e njëzë për ndryshime kushtetuese. Krye parlamentari Gjaferi tha se vazhdimi seancës së ndërprer të 18 gushtit është nën ës të Sfikuaj e sednica së përës... Neni pesi paragrafi 81 është i qartë, i sakë dhe i prerë. Në kuptimin asaj se seansa e ndër është në kompetencat e kryetarit të kuvendit, se kur do të vazhdoj seansa. Ashtu si kur se shumë seansa presin vazhdimin për shkak të gjërave të caktuara, që tash më dije në opinion e kjo është të përshka të mos punës të komisioneve adekuate. Sanca e 123 do të njësa të herë kur do të ketë kushte për të vazhduar. Deputetja e vëmëro dhe pëmënez, Dafina Stojanovska, tha se në këtë sancë duhet të flitet për skandalin në klinikën për onkologi e jo të vëhen ligje me flamuj europian. Drugo është të sa këmë dëgujës këtë film, jashtë kemi realitet, jashtë ashtë në ndodhin gjarjet të të mërshme, kurse ju do të votoni ligjin që të amnistoheni. Deputeti pavarur Skënder Xhepi pajtohet me kolegen Sejanovska për skandalin e onkologji se ka të bëjë me vepër penale, por sipas Xhepit vepër penale është edhe pamundësia që shqiptarët e Velesit të arsimohen në gjuhën e tyre amtare. Kego Shqiptarëve të Velesit nuk u lejohet të arsimohen në gjuhën shqipe. A nuk është të kjo vepër penale kur e drejta kushtetuese përfshin edhe parimin për arsim? Ndryshe dje vëmëro, dhe pëmëneja zyrtarisht ka kërkuar nga krye parlamentari Talat Gjaferi të votohet në parlament nevoja për ndryshimet kushtetuese. e se. Grupi parlamentari vëmëro dhe pëmënejes kërkon që të mos zvaritet procedura dhe të thiret vazhdimi sa antës së 123 që undërprej më 18 gusht.